që mungon një vlerësim i pavarur. Sa kemi institucion të pavarur, unë kam frikë. Në Kosovë, tek pjesa e financave publike, ne vejmë si vrejt që mungon një vlerësim i pavarur institucional rrëdhë disa nismave të cilat prekin ndjeshëm pjesët fiskale të shpenzimit të buxhetit, si dhe menaxhimit me paran publike. Pra, është vrejt që në vëmësi, themi, kemi nga qeveria një mos bashkërëndim të dokumenteve vjetore, si kursa i buxhetit, me disa dokumente tjera afatmesme strategjike cilat ndimojnë në zhvillimin ekonomik në vend. Mirë po, gjithmonë ka munguar pastaj një vlerësim ose një reagim institucional i cili e vën në pa këtë gjë. We live in Europe which is exposed unfortunately to the military conflicts, to geopolitical restructuring, the supply chains are being shortened, restructured, and this uncertainty brings huge impact on the economic cycle. The kind of renaissance of fiscal councils happened after the global financial crisis. Nobody would have expected the crisis we are going through since 2020, and also to have a proper general government coverage. Ato çka e thasha, kemi institucion të pavarur, unë kam frikë se praktika këto 25 vite na ka tregu që ne kemi kriju zyra, kemi kriju institucione, kemi adaptu edhe ligje, shpeshherë duke mos marë kontekstin aktual dhe duke dashur që të bëjmë një klik, dalim ma mirë në një raport, ta zbatojmë një rekomandim qofta institucioneve financiare ndërkombëtare, i donatorve, i bashkësisë evropiane. Mirë po, kur kemi analizu kontributin e saj në praktik, në fakt, dhe më thonë, diskrepanca ka qenë shumë e madhe. Keni nxjerrë më pas që fjala kyçe e një institucioni është pavarësia. Dhe edhe në aspektin e zyrës kombëtare të auditimit, do të thotë fjala kyçe është pavarësia, parimi pavarësisë. Në këtë aspekt janë bërë vlerësime edhe në nivel rajonal, edhe në nivel kombëtar.